Si još puna ti ađe rusiti s ljevim djevim na sufir na kafu, hoća bebi. Allah inša Allah ima kabul. Është situata fatkesisht do të qëllimi e gjërimit nuk është të flejmë ditën se kemi marrë pushim për punës edhe të flejmë natën në kafë. Nuk është kjo qëllimi. Tëtë Allahu Subhanahu wa ta'ala, ja ju e ledhina amenu, kutiba alikum usijamu, kema kutiba ale ledhine mi kablikum, lallekum të të punë. O ju besimtari, është bërë fars të agjerimi, si kurse është bërë fars para juve, me qëllim që të një të voqëm. Po të njallë në shpirtin tanë dhe dijen se Allahu të mbikqyrë, se Allahu të kontrolonë, se Allahu i dinë në veprat e tuje që i banë. Të bëhet agjerimi shkak që të largosh prej epshit të lejuar, e më sklasin pra të daruar. Agjerimi të mëson të organizesh kohën. Shikoni, problemi maj madhë dhe cilë balafëqyri ne si shqiptarë këtë vend, është pa aftësia jonë për të organizu kohën, e cila është shumë e shprejnë. Për gjithë dhe Allah në minutë barabartë në e ka dhonë, në e ka ndonë. Nuk blehet me pare, edhe hargjohet pa pare. Fatkesisht. Andër mendejt qajtore në kafe dhe një syfir, është hargjim i kohës pa nevoj. Me kanë se rinia e poplë i tonë, atë kohë që rinë për kafe dhe rrugve e hargjoshin në studime dhe ullumtime, do të bushisht e poplë jonë me inovator, me zbulime të reja shkencore. Edhe do të ishim të partë në studime dhe në ullumtime. Mirë përfatë këtë si është kërë dhe puna me mësu për provim, nësëm një orë, dy edhe lodhet, e në kafe 4 saat nuk lodhet. Si të janisën me lutë sha, jo 4, për 4 mëlejt, edhe jam pak. Dhe kërë të thush e i, që se 10 saat si që për vend, a 10 e bon, e u bon. Andaj ka thonë lëmat, el waktu ke sejf, ko është kërse shpata. Jetë pret, jetë pret. Ska ty do të varion të rejtë. Për e shvizove, fitove. Për e pashpine, humbe. U alasri, indër insanër e fikusër. Pashakohen, njerëzim janë në humbje. Kur? Kur? Ate për nuk e shvizon kohen. Për e shvizoj, kohen në besim dhe vej pratë mira. Fiton dhe kohen së kretë. Për nuk e shvizoj, e hargjën këtë. Andaj, për nga mirë i sërëllohu alesh me dhe me e me tani me dhëbur në nëthia e këthiru minë në nësë, dy begati shumë njerëzi i përbuzin, i shpërfilin, nuk u adin vlerën, nuk u adin vlerën, shkon të i pazar, nuk din një malë qëfar vlerë ka, thot, kemi lirim, jenë okon kjo është malë shumë i shtrejnë, okon 100 euro, ama ta është kemi lirim në zbritje, kemi pasrim të malëk, 30 euro, ja të zbanke, mësë kanë 30 euro nuk banë. Edhe koha është shumë i qmushëm, shumë i shtajnë. Përpëse Allah këtë neve në e ka dhonë barabartë, në nuk e dimë vlerë. Nuk e dimë kimetin. Edhe pra të hargjëmë, ku duhet dhe ku s'duhet. A në kohë sukses njëtë, a i që organizonë kohën. Dhe dështonë, a i që nuk vinë më organizonë kohën. Pra të shakëm, thëtë, a i cili rinë, dhe rinë si fyrë në kafene, a i si e kuptu qëllimin e agjërimit, nuk e ka kuptu porosin e agjërimit, dhe normalisht nuk mund të jetë për njëzve që kanë sukses, korin sukses, dhe ecin për para ata vetë edhe popullin përgjësi. Pra shak, dhe thot, inshallah Ramazan e ka kabul, porosin e nuk ka marë mësim dhe porosin për ati agjërimit që aje ka agjërimit.